Shumë dakord, për atë punë pamjet janë, lidhjet janë... Po shkoqiti pra? A ka thënë kjo që fat miri po ma bën mu lo... kam qenë andej... Jo, ka thënë ja, lola ja, mua, ja, a e ja, keni lojo gjesë? Ja, po leje gjesë në të flasë, leje. Jam thënë andej duke i bën thojet edhe po, i kam dëgjuar... Po, sështë nevojë t'ja thëmë pëtëm gjesës, ja kam thënë vetë në syun ati. Jetu bolloj me gjesë. Qa do me qëti? Dhe kjo ka thënë që une nuk jam duke bërë loj, po jam duke bërë fat miri me mirën. Jo, po t'gënjen. Jo, s'gënjen. Po gënjen, po pra. Nuk ka shans. E, Albi, nuk ka shans. Të du shumë, po tre no, mujtu... No, Lola, këto, e këtu e shef që po shtirësh. Albi, Albi. Po shtirësh. Po, po shtirëm shumë falenderit. Po shtirësh pra, se pe mullon. Mirë, tre mujtë këtu, po. Albiush, ha. Tre muj nuk vjet ti me pisu surratin ti. Jo, nuk pe pisoj, je i vogël po, rritur dhe pak. Po, mbulon gjonat. Edhe në qofë se keni gjonë me vërtetu, shkon zili atje. Me po, aty kam mjohen. Qenë prezent unë, s'kam qenë me shpif. Ke, po, vërtetoj, janë dakor. Nuk kam qenë me shpif. E, Albushi. Do, kjo është shtirje, kjo është po, shtirje. Po, po, Albush, Albush i bukur, mund të thua shumë gjëra ti, po kushta merë për bazë ty atë që thua ti. Po mirë pra, videot janë shqyr zotit, pra, ku dalin jashtë vërtëtojnë. Po shqyr zotit, qiti video. Mus po m'plas, ashtu, ashtu, me thënë. Ma trej më thashtë që a keni, po tire? Tu pe vërtëtën që shtirësh, shtirësh edhe... O mu që po flasë. Mirë është, a mirë shtirë. Gjesi pas krave nuk e ka sharfat mirë. Edhe i diskutim nuk e ka sharfat mirin. Ke thënë që dojnë më malën mu fajnë, këtë ke thënë. O Gjesi a keni loj juve të tre këtë? Ti ke dash me justifiku vetën. Ti ke dash me justifiku vetën. E vetë me loj që ka bërur, dhjetë që ka qënë ajo. Jashtë. Ke dash me justifiku vetën. Pranoje, se së shturë me pranuna i gjënë, në për shturë. Vetë mja lojë, kam thënë Lollës, që kam bërë, është ajo që di dhe Lolla që u bë me... Mja Albios, ti a bëthë është të thejme ti Albios? Jo, më kënë që... Jo, ta shëtë imë, si të të shëtë imë. Nja 4 njëmë që ke bëthë është të thejme për të. Haj, thuj. A jë sigur? Po thuj dhe kuj kam... Oke, do t'i tham me një kusht. Qarë dënimi do marë është ti po t'i thosh unë me fakte? Qarë dënimi? Qarë dënimi? Jep e dënimi o kemë tani por, apo pranoj t'i thamë. Qarë dënimi të sekeni apër dënimi? Qarë dënimi jep t'i kemë? Kur kom banë, sa shë të thejme? Dhe t'i thamë unë, fejtë. Më kanë kishin danë klipune për iglin kom banë. Një sa shë thejmë për iglin. Një sekund! Për iglin. Fejtë pro, a je sigur, ti je qitë, s'ke nevoj mu stresu. Jep e dënimi kemë para se me fillon një fanë faktët. Qarë dënimi? Jep e dënimi tron, një dënimi me emyt. Me emyt? Po pranoj, unë i thamë. Me e mytër, kur thamë me e mytë, me e mytë. Në rrishin 24 orë, pa i folë fatë mirë. Pa omërë. Ajo, letë është. Letë është. E, po për e folë e dënim pas dënimi. E, zotë i ma. Qes, jam shumë dakord, po gjëra që i bënë du të mi pranu. Ore, o, ti njëri, a kam sharë gjë fatë mirë në? Jo, nuk po thamë që e kisha, ke dash me gjetë justifikim që unë nuk kam fajt. Po se s'kam fajt, s'kam fajt. Unë s'po thamë që e ke shajt. Ashtë i gjë që nuk e kam loj. Si, si po mund pra të fi, unë nuk kam loj ku se kam. Po pra unë nuk shtova. Po ti, po flisti për ty pas krave. U bë një pyetje, ashtë i bisedu me Lollën, ki thanë që unë nuk kam faj, nuk kam bëj me këtë punë, ashtë u mduket me smirës dhe fatmiri tja loj. O Gjesia, e keni loj prap me fatmirin? Këtë ki diskutu me Lollën. Ajo dënë me shtirë, se ka interes me të mbrojt, kështë jetë gjënë. Qa thëmë? Une nuk qëtashe ti ki fanë fatëmiri është ti keqë, fatëmiri është kështu, ke dash me gjithë justifikimin, me thënë që unë nuk kam fajnë këtë mes, kaq, unë s'po të shojë. I thua këti, po mos të shojë mua, i thua këti. Okej, nuk kam shajrë njëri. Unë nuk qëtashe ke shajrë. Dhe kishë për mua betë të tretë, ka qënë të tavolina që ka dalë në klip, kemi qënë të hoteli, unë nuk kam shajrë në njërë fatëmiri në baskrave. O Gjeso, nuk thash që ke shajt. Nuk thash që ke shajt. Nuk ke thënë fatmirë është ti keqë, fatmirë i kështu. Nuk ke ke thënë. Ti ke dash me gjithë justifikim. Nuk ke përve se kem bajt pandilin ati kotë. Herë, nësë jam për të shohë. Ti dhe këta tjere të të. Shumë a jukë. Po jo e shohë e së më plasë. Me të plasë, plasë. Së kemë në sirë në shohë. Po të dhe, po të kemë një gjithë për të atëm. Ti ke dash me gjithë justifikimin që me thënë. Unë nuk kam faj këtu. Më plas ta shumë. Ka që ke thëmë? Unë nuk shtoj, asë nuk t'i zmadoj. Kam frikë shumë, unë a fatë mirë. Kjesë ke frikë, ti nuk unë shojësh mu, sa e porë unë sem për të shojë, dyta s'kam bëna i gjohë më shojë. Për të folur, okej, që për ty nuk ka folur. Po pra, po së më stuji, plasës më plasë, më zbasi kam i serët. Se
Gangsteri jam unë. Po si e gangsteri jam unë, po s'kam gjallë, po është gjallë. A, kur t'kam më t'bajnë? Pra, ato po të them dhe unë. A, po s'po thu, pra. Kur e thu pa plasje, jo, së më plasës, ba se kështë bje pa keshë si më abet. A, është pak mëngesë etike, pra ne, po s'ka. Pra, mëngesë etike. Shkam duke të mu? Më plasës, më plasës. Në kësha bërë në një burgu të. Fliste me kamera. Ato të dalën prajnë? Ka pijë prajnë? Po për dalën prajnë? Tu jenë, po, ato dalën prajnë ma jo. Se unë e zuna ma që ishë fut njënë në burg, e pa shumë mirë, që po fusit i kam burg. I shkova këtit, kë futën në burg, e thash Malbjas? Se s'po busha logaritë, se unë i përkësha pa gjitë banonë, ta kuptët e se isha në barë. Jo, po kërkoja e në se do lozja top. Jo, më thamu, të kanë bësë sytë, më thamu, që të ti? Si më kanë bësë sytë, mësë më pash dorën e njërit mrena. Qa intrigant i e. Vesh ku shofë syzet e Enos ishin krevat. E Enon fute e thash, jore më thamu, asë kushës. Ja shko thamu, shko folë thamu, po t'ka këthi kush përgjithje. Shnetë të mërnet. Ja, ja, punë këtë dera. O Eno, o më e hepky. Se fute, se fute Enon, burë.